Personi që shihni në foto është viktima atentatit të ndodhur në Shkodër në rrugën Isuf Sokoli në zonën e Zdralës. Elis Roshkodoli u qëllua me armë, ndërko që ishte duke pirë kafe në një lokal të zonës. Mediat kanë zbuluar detaje në lidhje me të shkuarën e viktimës, i cili rezulton me precedent penal për vjedhje, plagosje dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Emri i 36 vjeçarit rezulton me precedent të mëparshëm penal pasi në vitin 2023 ka plagosur me thik një rumun dhe u arratis drejt Stambollit, ndërsa në vitin 2014 është arrestuar bashkë me një grup shqiptarësh të tjerë për grabitje në Belgjikë. Sipas policisë, në vendin e ngjarjes, grupi hetimor ka gjetur në çantën e dorës të 36 vjeçarit një armë zjarri pistolet me fishek në fole gati për qitje.